futem në klasë për do në mësim, po unë kisha një regull që asë njeri nuk do të gjejë, klasën se gjeja kur rëmuj, rishat e dera 2 minuta dhe desha të ullë që një të nuk uja pa e që qenë klasën regull. Dhe shkoj të tavullina ime dhe gjej një copë letër. E shof, u ishte një poezi dhe e shof unë këshu, me një herë njoha, unë ishte nda të vargjet e famshme të Sininit. Dhe ato... E s'ka që se do më vinë. Dhe njoha që me njëherë, po se të kuptojme, e Senine nuk bëhej në shkollë, e shof unë, s'kishin shkrujt ata, ha, se Senin as gjë. Dhe i thajmë unë, aha, sa mirë, po ledzokën e Seninin, e? Mirë, ju rekomendoj, vazhdoni. Iku kjo, unë bëllë kjo. A, thanë ato, e gjeti, se më të regojshin sa tjerë më rapën. Pastaj tjetra, pastaj tjetra që atërë nuk kishan edhe nga t'jam baje aty. Duke e cur mes bankave, këshu në bankën e fundit ishte Klosi, dhe kishte sipër poezite Jacques Prévert të përkëtyr nga Kosovarët, se në Shqipërisë ishte për këtyre. E marun, hap atë librin, kur e shof, ishte një dedikim që i kishin bërë në Prishtinë profesor Çabejt. E marr librin, bravo i bërë ati, e marr librin, dhe mos të harrojmë se ishim mas pleniumit katërt. Ishim në vitin, sa ato vite kanë qenë këto, ishim në vitin 74, kur mësuesi i litërsisë, sidomos, ka qenë shumë i frenuar. Dhe në qofë se ti në klasë do të përmendje këto emra, ju më të vinte një libër, mund të kishe edhe probleme. Dhe, sepse doli, ishte ajo periulla që arti puro, nuk duhet të kishim influenca, gati-gati, po shkonim te revolucioni kines. Dhe, e mora librin, dhe pastaj nuk e bëra problem, sigurisht, i thash brikenos dhe kështu shkoja punë, por që mund të më vini në pozita të vështira. Është një marrëdhënie shumë interesante, e përfolur, madje e vendosur dhe në këngët e momentit, kompozitori dhe poeti. Por në fakt ka pasur diçka më shumë se miqësi, ka qenë miqësi shokësh? Miq. Një miqësi që u lidhën nëpërmjet artit. Sepse për shembull, pak veta e din që vargjet e këngës së filmit Ngallimi i vdekjen është poezia e Fatos Arapit. Dhe janë vargje që s'kan as parti, as enver, as gjë, flasin vetëm për rinin e Lëvizjes Nacional Shërimtare, për rinin partizane. Pastaj, Fejimi shkroi një... Në vitin 1970, shkroi një kantat për komisarin, që është për Mustafa Matohitin, i cila ishte një poem e Fatos Arapit. Fatos Arapi ka qenë shumë lidhur me Lëvizjen, por nuk ka qenë asë njëherë antar partije, sepse ka marrë zhgënjime kur i vran një vlla që ka pasur, etjerë, etjerë. Dhe Fejimi e kompozoi atë kantat për komisarin, që si mas kritikës muzikore, ajo kantat bëri shkputjen e muzikës shqiptare nga muzika që ishte shkruar deri atëherë.